Ashtu si që kishim paralajmëruar, studentët kanë protestuar edhe gjatë ditës së sotme, duke mos hequr dorë nga kauza e tyre për plotësimin e 9 kërkesave. Ata janë mbledhur te Ministria e Arsimit dhe më pas kanë marshuar drejt kryeministrisë. Studentët kanë bojkotuar sërish mësimin ditën e sotme dhe janë mbledhur si çdo ditë në protestë, e ndërsa një pjesë e tyre janë mbledhur në protestë para Ministrisë së Arsimit dhe ndonë se moti nuk është në favorin e tyre. Fillimisht të rritë u mblodhën brenda fakulteteve duke nxjerrë në korridor bankat e mësimit. Më pas ato marshuan drejt Ministrisë së Arsimit ku ndezën dhe pyetuese, po ashtu ata dorëzuan një listë me kërkesat e tyre. Të rritë kanë paralajmëruar se do të vijojnë marshim proteste drejt kryeministrisë ku vendit presidencës por edhe ambasadave edhe në ditët në vijim. Kujtojmë se ditën e djeshme të rritë u mblodhën në protest para ambasadës amerikane u dhe bën thirrje për mbështetje të kauzës së tyre.